Një ngjarje e rëndë tronditi qendrën e Modenas në Itali pasi një makinë që lëvizte me shpejtësi të madhe doli mbi trotuar dhe përplasi disa këmbësor, duke lënë të paktën 7 të plagosur, 4 prej tyre në gjendje të rëndë. Sipas mediave italiane, incidenti ndodhi në Via Emilia pranë Largo Porta Bologna, në një nga zonat më të frekuentuara të qytetit. Dëshmitarët thanë se makina u drejtua qëllimisht drejt trotuarit dhe goditi njerëzit me shpejtësi shumë të lartë. Pas përplasjes, automjeti u përplas me vitrinën e një dyqani. Një grua mbeti e plagosur më rënd dhe sipas raportimeve paraprake, humbi të dyja këmbët nga goditja. Drejtuesi i mjetit, një 31 vjeçar italian me origjinë marokene, tentoi të arratise në këmbë pas aksidentit. Gjatë ndjekjes ai nxori një thik dhe plagosi një kalimtar që ishte përpjekur ta ndalonte. Luca Signorelli, një nga qytetarët që ndihmojnë në neutralizimin e autorit, tregoi se u sulmua me thik gjatë përleshjes. Sipas autoriteteve, 4 ose 5 qytetar ndoqën autorin dhe ndihmuan policinë për arrestimin e tij pranë kryqëzimit mes Via Piopa dhe Corso Adriano. Në vendngjarjen përritën forca të shumta policie, ambulanca dhe kryebashkiaku i Modenas, Massimo Mezzetti, i cili e cilësoi ngjarjen si jashtëzakonisht të rëndë. Policia italiane ka nisur hetimet për të sqaruar motivet e autorit, i cili sipas të dhënave paraprake rezulton pa precedent penal. Ngjarja ka shkaktuar tronditje të madhe në qytet, ndërsa autoritetet po verifikojnë nëse bëhet fjalë për një akt të qëllimshëm apo për motive të tjera.